të dashën të rësë. Sa do të flasim për formulat kimike? Me ju, gjatë kësaj i njësi një mësimore do tjetë bule za kuqe dhe simulan se kënës. Formulat kimike Nëse simbolet kimike janë alfabeti i kimis, atëherë, formulat kimike janë fjalet. Emrat e elementeve paracitën me onë të simboleve kimike për derisa emrat e komponimeve shkurtimisht paracitën me formulat kimike. Formulat kimike Elementet kimike shënohen me simbolet kimike, po si do të shënohen i molekulat e elementeve dhe molekulat e komponimeve? Paracitja e molekulave Molekulat shënohen me formula kimike, që janë simbole kimike të elementeve të shëqëruara me një numër të vendosër në të djallë poshtë simbolit. Këta numra quhen indeksa. Për shambullë, kemi këtu hidrogenin dhe poshtë hidrogenit një numër 2, që është indeksi i hidrogenit. O2 dhe P4, indeksi i fosforit. Numëri 2, për hidrogenin dhe oksigenin, ndërsa numëri 4 për fosforin, janë indeksat e tyre. Molekulat e komponimeve kimike paracitet me grupime simbolesh. Për shambull, u shënohet me formulen H2O. Acidi sulforik shënohet me formulen H2SO4. Në këtë rast, H është simboli elementit kimik, S gjithashtu është simbol, dhe O është simbol. E gjitha kjo këtu është formul kimike, ndërsa numrat janë indekset e tyre. Ndërsa në këtë rast është paracitur formula e acidit sulforik. Në këtë rast e kemi formulen e ujtë. Këtu e kemi hidrogenin, oksigenin dhe indeksin e tyre 2. Këtu është klorurin atriumit, që ne e përdorim në shtëpi tona, pra kripa e kuzhinës. Që kuptim ka formula kimike? Edhe formula kimike ka dy kuptime. Ka kuptimin cilësor dhe kuptimin sasior. Kuptimi cilësor i një formule kimike të regon se molekula elementit apo komponimit kimik prej cilave elemente përbëhat. Për shambull, e kemi në H3, që është amonjako, dhe se molekula e ti përbët prej dy elementeve, nga azoti dhe hidrogeni. Kuptimi sasiori një formule kimike të se molekula elementit apo komponimit kimik prej sa atomeve të se cilit element përbëhat, për shambull në dy të se molekula azotit përbëhat prej dy atome azot lojet e formulave kimike. Egzistojnë lojet të shumë të, të formulave kimike. Për shambëll, formula empirike, formula molekulare, formula strukturore, formula racionale, formula elektronike, e tjera. Këtu do të shqarohen vetëm formulat empirike, molekulare dhe strukturore, kurse të lidhjet kimike do të mësoni për formulat elektronike të Luisit. Formula empirike ose ndryshe njët si formule thjesht, që të regon raportin më të vogël të atomëve të elementeve në molekullën e një komponimi. Formula strukturore të regon strukturën e molekullës të një elementi apo komponimi thënë më ndryshe Formula strukturore të regonë se si janë të lidhura me zvejtet të gjitha atomët e një molekule në apsirë. Formula molekulare është formulë që të vetëm vetën përbërjen cilësore dhe sasiore të molekules e elementit apo komponimit kimik, për shemblë H2O, H2SO4. Kjo formulë të vetëm vetën përbërjen por jo edhe ndërtimin e strukturës të molekulës. Të doshur në zënës, angazhimi juaj për këtë njësi mësimore duhet të jetë. Që kuptoni me formullën kimike të një substance? Për gjigjen, argumentojni me shembuj. Në ndy, të formulat H2SO4, MGSO4, N2O5, caktoni të reguasit, cilit element i takojnë ato dhe elementet përbërse të këtyre komponimeve. Dhe treta, shkruani formulat e komponimeve kimike në A, formulën e ujt, oksidit të magnezit dhe formulën e acidit sulforik. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj.